Kemi ankesa zakonisht nga të ftuarit tanë që i bezdisim në këto orë të mëngjesit. Imagjinoni kur bezdisim njerëz që ndodhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku aktualisht në shtetin ku ndodhet i ftuari i radhës është ora 2 e natës. Unë jam e bindur që Erioni nuk bezdiset sepse për më tepër është dhe gazetar dhe së fundi edhe shkrimtar. Përshëndetje Erion. Mirëmëngjes, mirëmbrëmje. Përshëndetje, mirëmëngjes Dori, mirëmëngjes Flavio, mirëmëngjes gjithë shqiptarëve që janë zgjuar herët për të pirë një kafe shqeto. Ja, pse duhet shkrimtarët në emision. Të rejat më të fundit për zgjidhjet këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot në fakt është një ditë e veçantë. Unë jam i lumtur që ndaj këtë mëngjes me ju. Këtu jam duke shijuar një jetë natë, por nuk kam më mirë se në shoqërinë e dy gazetarëve të mrekullueshëm. Por është një përballje e jashtëzakonshme dhe një përballje e cila nuk ka ndodhur ndonjëherë më parë. Një përballje e cila, domethënë, ka vendosur dy kandidatët në një situatë të pazakontë, ka vendosur dy kandidatët të zhvillojnë një fushatë të pazakontë. Them një situatë të pazakontë për vetë faktin sepse vetëm në 24 orët e fundit, këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë regjistruar mbi 90.000 raste me COVID-19. Dhe them një fushatë e jashtëzakonshme dhe një fushat e pazakont për vetë faktin se dy kandidatët nuk kanë qënë në një piedestal të barabart me njëri tjetrin. Nga njëra hanë e kemi një kandidat i cili zhvillon mitingje madhështore, takon elektoratin sy më sy, shtrëngon duar dhe i thot pse duhet votojnë për ta. Edhe nga ana tjetër, ne kemi një kandidat i cili gjithë fushatën e tij në muajt e fundit e ka fokusuar vetëm nëpërmjet promptrit elektronik, pra i është drejtuar elektoratit të tij vetëm nëpërmjet anës digjitale, pra ka bërë një fushatë virtuale. Duke llogaritur këtë gjë, nuk mund të konsiderohet një fushatë e barabartë, por kjo është zgjedhja që dy kandidatët kanë vendosur të bëjnë që në fillimin, që në startimin e fushatës së tyre. Deri më sot kanë votuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, inserti që neve sa po ndoqëm pak më përpara ishte mjaft i plot dhe kishte të dhëna mjaft interesante, të dhënat më të fundit në fakt. Pra deri më sot kanë votuar në SHBA rreth 100 milion amerikan, 60 milion prej tyre kanë hedhur votën e tyre nëpërmjet postës dhe 40 milion kanë votuar nëpërmjet votimit që ka nisur që prej dy javësh në 50 shtete dhe një distrikt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Domethënë është një proces që ka orët e fundit sot, jo se do të filloj ditën e sotme. Megjithatë, kurioziteti im Erion lidhet në fakt me një specifik shumë të vogël të fushatës. Sikur më parë nuk kemi parë një fokus ndaj komuniteteve të tjera dhe veçanërisht ati shqiptar në këto zgjedhje amerikane. Dje vetëm mbrëm në Chim Peka Live ishte dy mesazhe, një nga Trump Jr. dhe një nga Richard Grenell, personazh tmerrësisht i rëndësishëm për Evropën dhe veçanërisht për rajonin këtu. Si komenton ti këtë? Kjo duket qartë, Donald Trump është një ndër personat i cili ka qëndruar shumë afër komunitetit shqiptar në Amerikë. Ne vlen të theksojmë që Donald Trump është një person i cili ka hyrë në politikë jo si politikan, por si biznesmen dhe duke qenë i tillë, ai ka bashkëpunuar me shumë shqiptarë të cilët kanë emigruar vite më parë në këtë shtet dhe pse jo, edhe kanë marrë dhe ndihmën e tij për të qëndruar dhe për të shijuar ëndrrën amerikane. Donald Trump nuk e haroi atë që bën shqiptarët 4 vite më parë dhe përfitoi nga rasti fëmijët e tij, por edhe vetë ai për të përshëndetur dhe për të ftuar ata që ta ndihmojnë ata për të marrë edhe një mandat të dytë. Erion, ndërkohë, kemi një 4 vjeç i cili u shënua, si thua, në mënyrë të papritur vitin e fundit nga çështja e koronavirusit, përballimi i situatës, por ndërkohë edhe perspektiva më tej. Pra ndodhi me këtë situatë, çfarë do ndodh më tej? Mua më bëri përshtypje në fakt tek debati i fundit presidencial midis Bidenit dhe Trumpit. Bideni në fund fare tha që na pret një dimër i errët dhe i gjatë me kufoma, ndërkohë që Trumpi ishte për hapje totale, për rifillim të ekonomisë etj. A janë këto dy realitetet përballë të cilave vihet amerikani sot për votë? Pra vështirësia, mbyllja, një realitet i paqartë nën timbrin e koronavirusit dhe një Amerikë ku do ringjallet ëndra amerikane e hapur dhe që të vazhdojë të jetë shembull për pjesën tjetër të botës. Zgjedhjet e 2020-s në fakt kanë qenë të destinuara që të kenë në fokusin e tyre COVID-19. Nuk do të jenë zgjedhje që do të vlerësojmë punën 4 vjeçare të një presidenti, nuk do të jenë zgjedhje që do të vlerësojmë programin elektoral
të një kandidati që synon të zgjidhet president, por do të jenë zgjedhje të cilat bazohen nga vendimarrja që dy kandidatët kanë marrë se çfarë do të ndodhë pas 3 nëntorit. Nëse Biden fiton, Amerika do të përballet me një lockdown, nëse Trump fiton, shkollat do të jenë të hapura, çka do të vazhdojë normalisht. Sipas teje Erion, cili është premtimi që ka pasur ndikimin më të madh te amerikani i zakonshëm i pavendosur për te kampeve republikanë dhe demokratë? Ka një premtim të njërit apo tjetër të kandidat që ka pasur incizionin më të lartë te popullsia gri? Në fakt, amerikanët janë përqendruar më shumë tek ekonomia. Kanë qenë 4 vite të cilët me gjithë problemet e virusit nuk kanë qenë të këqija për amerikanët. Në vërtet. Te kalim premtimesh madje nga Trumpi. Nuk ishte një te kalim premtimesh, por janë realizuar disa gjëra, nuk kanë paguar më shumë taksa, por pra nga 30% të taksa, 35% të taksave që paguajnë më parë, amerikanët kanë paguar rreth 15% të tyre. Amerikanët janë përballur me një izolim total për shkak të virusit, por nuk janë përballur me një problem ekonomik. Ata kanë qëndruar në shtëpi, kanë qenë të izoluar, përsërisht kanë marrë pagesën e pafundësisë, kanë marrë një ndim që u quajt si një çek i dhënë nga presidenti në formë stimulusi, dhe nuk e kanë shijuar atë varfërinë në thonjza të mungesës së punës edhe të boshatisjes së portofolit. E kuptoj. Ndërkohë ne gjithë dimë që në fund fare është kolegji zgjedhor prej 838 antarësh ai që do të vendosë se cili do të jetë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A pritet më një herë pas mbarimit të hedhjes së votës një rezultat, le të themi, i më një hershëm i votës së hedhur, dhe a përflitet në për të që mund të ketë ndonjë mospranim nga pala humse edhe në kufit e një përplasje apo shkaktimit të trazirave të mundshme, gjithmonë hipotetike kjo gjë? E kuptoj. Në fakt ajo që unë dua të them është që në këto zgjedhje deri tani kanë votuar 100 milion amerikan. Si nga fushata e Joe Biden, por edhe nga fushata e Donald Trump, pritet që të votojnë në ditën e sotme edhe 40 milion amerikan të tjerë. Pra, amerikanët kanë dhe 13 orë për të dhënë votën e tyre, verdiktin final se cili do të jetë presidenti i ardhshëm i Republikës. Ajo që do të ndodhë në fakt është që gjithçka varet nga numri i votuesve që do të jenë sot. Ka një procedurë që për sa i takon, për shembull, unë mund të flas për Virginia, në shtetin ku jetoj, ka një procedurë e cila, domethënë, është ndjekur deri tani kanë votuar 2.8 milion amerikanë në Virginia, nga këta 1.1 milion kanë votuar me post, që do të thotë, deri tani, ata që kanë votuar me post dhe kanë dorëzuar votën e tyre janë 800.000 amerikanë në Virginia, pritet ditën e sotme, pra ata kanë afat deri në orën 5, ky afat mund të zgjasë deri në orën 7 pas dite, nuk dihet se çfarë vendimi do të merret gjatë ditës së sotme, por pritet dhe vota e 320.000 personave të tjerë që banojnë në Virginia. Pra, kjo votë nuk do të përbëjë një vonesë në rezultatin e Virginias. Një pyetje të fundit Erion, nëse ma lejon, për të larguar pak nga specifika, se edhe KQZ-ja jonë është goxha e komplikuar kështu. Ka qenë përgjatë gjithë fushatës elektorale si rraudhë ndonjëherë kandidati sfidant përpara deri në nivele të frikshme distance, por duket se ajo distanca erdhi duke u ngushtuar dhe projeksioni i fundit e nxirrte Donald Trump jo vetëm me 270 votat e nevojshme kolegjale, por me 284 vota. A është ky një projekcion i fundit dhe cili është bastu yt, kandidati kuq apo kandidati blu? Un kam vënë një bast. Okay. Nuk e them, shpresoj që të fitoj, por sondazhet amerikanët kanë një eksperiencë të veçantë nga ajo që ndodhi në 2016-ën. Marrim rastin e Floridës. Në 2016-ën në Florida deri në 8 nëntor, ku ishte dhe dita e zgjedhjeve, personi që kryesonte Florida ishte Hillary Clinton me 250.000 vota. Çfarë ndodhi në 8 nëntor të 2016-ës? Shumë njerëz, shumë amerikanë në Florida shkuan të votojnë,
i dhanë një epërsi Trumpit me 330.000 vota më tepër se Hillary Clinton në ditën e zgjedhjeve, dhe si rjedhoi rezultati përfundimtar, doli që Donald Trump fitoi Floridën me 100.000 vota më shumë se Hillary Clinton. Pra çdo gjë do të vendoset sot. Ai kjo është e vetmja shpresë që kampi republikan pret, pret në votën e amerikanëve të cilët do të votojnë sot. Unë mund të them që në Donald Trump dhe Joe Biden e kanë thënë fjalën e fundit gjatë ditës së djeshme, por unë mund të them një epërsi dhe një egërsi që kampi republikan ka zhvilluar për të kërkuar republikanëve që të votojnë ditën e zgjedhjeve. Pra Donald Trump ka qenë dje në ditën e fundit të fushatës, në ditën e fundit kur kërkonte njerëzve të votonin për të, ka qenë në 5 shtete. Ndërkohë që Joe Biden ka qenë vetëm në 2 shtete dhe në një prej tyre Joe Biden, pra përmendet shteti i Ohio-s, është në disavantazh në krahasim me kandidatin republikan. Erio, ndërkohë do të jetë po. Do të jetë kam për po. Të lutem, vazhdo. Më fal. Pra nuk dihet se cili do të jetë strategjia që dy kampet kanë zhvilluar për të marrë sa më shumë vota. Arizona për shembull. 80% e votuesve në Arizona gjithmonë historikisht kanë votuar nëpërmjet postës. Nuk ka arsye pse rezultati këtë herë të vonohet në Arizona. Do ta shohim, është gjithçka in the making, siç thoni edhe ju. Do të jetë një ditë dhe një natë e gjatë për ju, por edhe për ne këtu, kështu që unë të bëj një ftesë, unë dhe Flavia të bëj një ftesë të bashkohemi nesër në mëngjes për të komentuar çfarë ka ndodhur deri tani, nëse ti do të ishe dakord. Nëse të kam mbetur ende kafe në shtëpi nga pandemia. Por deri atëherë. Desh për kafe. Atëherë ta pim bashkë një kafe edhe nesër. Faleminderit Mariona Jazin.